nderuar miq, mirëmbrëma, përshëndetje dhe mirë se erdhën të transmetim televizionin Zjarr. Në emisionin e përjavshëm Flak për Flak, ku të martave mbrëma diskutojmë për çështjet e aktualitetit, po politikës, por sigurisht edhe çështje të tjera që kanë të bëjnë pra pikërisht me javën që lan pas. Përpara se të prezantoj temën dhe të ftuarit e mi për natën e sotme, unë do doja që ta nisja këtë emision me një apel, me një ngjarje në fakt që pret ndihmë nga çdo qytetar i përgjegjshëm i këtij vendi. Bëhet fjalë për raste të prekshme, pra ku ne duhet tregohemi solidar. Është një vajzë 19-vjeçare e cila është diagnostikuar pikërisht me kancer në mushkëri, ajo quhet Francesca Tërshalla dhe është nga qyteti Kuksit. Në anën e djathtë ekranit ju keni edhe foton e vajzës dhe numrin e llogarisë nga ku ju pra mund të jepni kontributin tuaj. Operacioni është i vështirë, nuk është i lehtë dhe është i kushtueshëm. Ai kushton diku te 16.000 euro sipas kalkulimeve të fundit pra që mjekët kanë bërë dhe ja kanë komunikuar familjes së vajzës së pamundur, duhet thënë. Ajo prej 2 muaj ka qëndruar në Itali dhe i ka dal biopsia pikërisht mashkull dhe familjarë të kësaj vajze, por edhe miq më kërkuan që ta bëj publik këtë rast, ndërkohë që i kërkoj regjisë dhe njërë tjetër foton e plot dhe numrin e llogarisë në lek 13000037462 dhe në euro 80000037462. Pra këta janë numrat e llogarisë ku ju mund të jepni kontribut me çfarë do lloj shume, nuk bëhet fjalë pra vetëm për shuma të mëdha, por secili nga ju mund të jap kontribut në lidhje me vajzën në fjalë e cila vjen nga qyteti Kuksit, është 19-vjeçare, ka vetëm pak ditë jetë për fat keq, nëse ne nuk e ndihmojmë dhe quhet Francesca Tërshalla. Pra kjo është edhe një herë foto. Ky pra ishte rasti për apel, ku të gjithë duhet të tregojmë veten për të ndihmuar vajzën në fjalë, por përpara se të flasim për temën që unë kam zgjedhur ditën e sotme dhe t'ju prezantoj edhe të ftuarit, unë do t'ju ftoja që së bashku të ndiqnim një insert për të na futur në temë dhe të rikthehemi sërish në studio. Përshëndetje të nderuar qytetarë, ndodhemi në qytetin e Durrësit, pra pikërisht në shtjella veneciane, siç një ndryshe tolla veneciane. Këtu po hidhet beton, po varroset identiteti jo, shikojmë punime, punohet natën, punohet ditën me matrafik, me fadroma, shikojmë betonin, gropat e hapur aty. Sot, së bashku me një grup ambientalistësh dhe avokatësh, kemi ardhur për të bërë një kallëzim penal në prokurinë e rrethit gjyqësor të Durrësit për kryetarin e bashkisë zotin Bangjush Dako, nga ana tjetër edhe një masë sigurie në gjykatën e administrative të Durrësit për pezullimin e punimeve, punime të cilat janë me vërtet çuditshme sepse bëhen pikërisht në këtë zonë e cila her pas here ka prodhuar histori nëse të gërmohet, por jo nëse do... Jemi rikthyer sërish së bashku, nderuar miq, kemi ndjekur pra një denoncim i cili është bërë në vendin e ngjarjes. Bëhet fjalë për projektin Veliera të kryetarit bashkisë Durrësit zotit Vangjush Dako, i cili konsiston sipas tij në një vend pushimi, vend hije për pushuesit, por vendi ku ai ka zgjedhur ta ndërtojë është pikërisht përpara torrës veneciane, kështjellës së Durrësit. Sigurisht që është dyshimt, thuhet që nuk ka leje mjedisore, nga ana tjetër kemi pasur një protestë ditën e premte të aktivistëve shoqërisë civile, sigurisht edhe qytetarëve të Durrësit, të cilët kanë nisur një protestë përpara torrës veneciane dhe kanë marshuar duke zënë edhe korsinë e rrugës pra pikërisht një kalimi drejt bashkisë Durrësit ku kanë bërë protestën e tyre. Ka arkeolog të shqetësuar, cilët kanë frikë të flasin, por ka edhe qytetarë të shqetësuar, cilët kanë frikë të bashkohen protestave. Pikërisht për këtë çështje, por sigurisht edhe për diskutuar hapas hapi masat e ndërmarra, kujtojmë një kallëzim penal në prokurinë e Durrësit, prokurinë e rrethit gjyqësor Durrës, i cili është bërë pra pikërisht nga të ftuarit e mi që un kam ditën e sotme. Kujtojmë edhe një kërkesë për Komisionin e Medias për një seancë dëgjimore në kuvendin e Shqipërisë dhe një masë kërkesë për masë sigurimi pikërisht për pezullimin e punimeve në gjykatën administrative të shkallës parë të rrethit gjyqësor Durrës. Këto kanë qenë pak a shumë veprimet e ndërmarra, natyrisht edhe me anë të një emisioni investigativ të emisionit Stop në televizionin Klan. Këto kanë qenë denoncimet në kohë dhe në vende caktuara pra pikërisht për torrën veneciane. Nga ana tjetër, do doja t'ju prezantoja pikërisht ftuarit për natën e sotme, duke vazhduar me profesor Sazan Gurin. Mirëmbrëma dhe faleminderit që pranuat ftesën. Zonjën Mirela Jorgo, avokate, e cila ka qenë përpiluesja dhe truri pra në një farë mënyre i padive, po dhe i kërkesës për masë sigurimi. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Dhe Besmir Aliti, aktor, qytetari përgjegjshëm dhe aktivist i shoqërisë civile, pjesëmarrës në protestën e fundit në Durrës, por edhe në denoncime të tjera. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma.
Profesor, unë u mundova të bëja një rezume paka shumë të ngjarjeve që ne së bashku pra kemi trajtuar. Kur u njohët ju me këtë projekt Vangjush Dakos? Me këtë projekt një muaj gjysmë përpara jam njohur nga emisioni Stop, i cili ai u mor vetëm me pjesën që dherat grumoheshin dhe hidheshin pranë detit. Do u mor me pjesën pranë bregdetare. Do të thotë si ka mundësi që dherat të shkonin në një vend pa leje me disi, në një vend që ndjen rrezik zona bregdetare. Dhe unë si ekspert me disi më ftuan fillimisht, pa e kuptuar mirë që çfarë po ndodhte në qendrën e Durrësit, por më shumë pasandaj këto 2-3 javë të fundit një arkitekt Dursak me banim në Londër, ai ka komunikuar shumë shpesh me avokatën zonja Mirela, dhe pasaj zonja Mirela sigurisht me ne qytetarët, vetëm se si stati juve ka qytetarë shqetësuar që kanë frikë, po ja që shqyrë që ky vend ka dhe qytetarë shqetësuar që nuk kanë frikë. Pra, unë duke filluar nga ju i pari dhe këdo te zoti Besmirë, te artisti dhe qytetari më shumë, qytetarë dhe artist bashkë, te zonja Mirela e shumë të tjerë që arritëm dhe organizuam një protest me 200 qytetarë aktiv, përgjegjshëm, të ndërgjegjshëm, të përpjekur qytetësit Dush, po qytetarë të angazhuar që me jo vetëm nga Dushi, po edhe nga Tirana, sepse ngjarja në Durrës nuk i përket vetëm një vendimarrje të gabuar të bashkisë, por ajo është si thua nisma apo betisja e shumë vendimeve të pamatura, bile vendime që bien ndesh me historinë e kombit, me traditën e kombit, dhe na duket sikur kjo histori e popullit shqiptar na qen nga një kompjuter që funksionon si kashun. Kashun do të thot pa giga, pa RAM, mjafton me një kompjuter, edhe atëherë ky popull që nga 1600-s që duan të thon shumë veta, apo është 1900-s që duan të thon akademikët maqedonës, po normal, kështu do të bjerë që jemi të 1900-s, sepse edhe 1600-ën, siç është Tore Veneciane, rrotull saj, gjithë historia e mesjetës, po të grumosh edhe më thellë akoma është historia e mesjetës së hershme, dhe po të grumosh edhe 10 cm më tej është historia e antikitetit, po nuk është kaq më. Durrësi, Berati, Shkodra, San Jozea, Athina, Lezhë janë 6 qytete dhe para të historisë së njerëzimit. Durrësi është një nga ato 6-ta. Pra, ne nëse grumojmë 10 cm, gjejmë Toren apo gjejmë muret e garnizonit turk që doli pikërisht ato ditë dhe sot bashkia dhe ministria po e ruan, kishte arkitekt, sot që ne po kthehemi. Po të grumosh gjithë 10 cm, gjen gjithë 500 vjet histori. Dhe po të vesh 100 cm, jo shumë, që bota i duhet të vejmë me metra të tëra, nësa neve me 100 cm gjejmë historinë 6000 vjeçare, 3000 para Krishtit edhe 2000 pas Krishtit të ti qyteti sa antik, aq edhe medieval, mesetar, po aq edhe para antik, kjo është shumë e rëndësishme. Kështu që unë përdilën fjallë edhe kolegëve. Po, qartë, profesor, sigurisht që kam dhe 2-3 pyetje të tjera, sepse ju keni qenë një nga denoncuesit e parë, pra siç e përmendët për materialet. Kam qenë për dhërat, kuptimi që... Po pra, për dhërat dhe materialet inerte, që janë gërmuar aty që jithën diku 100 metra. Zonja Jorgo, në fakt, ju keni qenë një nga kontaktuesit e para, pra sigurisht me një pjesë të qytetarëve të Durrësit, keni bërë takimet e para. Çfarë i shqetëson të ata? Pse kërkuan takohesh? Shpesh ata më shkruanin dhe përpiqeshin të më sqaronin në lidhje me ndërtimin që po bënte Bashkia e Durrësit me projektin që kishin pranë Torre Veneciane dhe shpesh ata shikonin që diku aty po gërmohej dhe në mënyrë të pa kujdesshëm, të pa përgjeshëm dhe dilin gjëra antike deri tek muri antik dhe duke qenë se disa prej këtyre qytetarëve që më shkruanin ishin deri diku të profesionit, jo tamam arkeolog, po ishin të profesionit arkitekt, më thoshin që aty vërtet mund të dali muri antik, po mund të bëj një modifikim e mur xhami, në mënyrë të tillë që mos prishej ajo pjesa që bukur e antikitetit ton. Mirë po, punimet vazhdonin në mënyrë të tmerrshme, pa asnjë lloj mëshire, pa asnjë lloj kujdesi, dhe shpeshherë ata shqetësoheshin, thoshin si ka mundësi që autoritetet shtetërore dhe gjithë institucionet përgjegjëse për këtë projekt nuk arrin të merrnin masa dhe të kishte një lloj kujdesje për këto gjurmë kaq të vlefshme të antikitetit ton. Atëherë u detyrova që t'i bëj një studim pak a shumë ku konsiston i shkeli ligjore, her pas heri duke marrë informacion, çfarë bëhej në lidhje me dokumentacionin që ishte dorëzuar për këtë projekt, dhe arrita zbërtheva disa nga detajet dhe disa nga shkeli ligjore që ishin bërë në lidhje me punime që po bëhen tek Torre Veneciane në Durrës.
Natyrisht lufta është do të jetë e ashpër, sepse zbërtimi i detajuar ligjor i këtij procesi nuk është kaq i thjeshtë, sepse aty do përfshihen disa segmente dhe disa halka shtetërore, nuk është vetëm investitori që është Bashkia e Durrësit, por janë disa institucione të tjera që janë varësi të Ministrisë së Kulturës, por edhe janë dhe sian, sepse Instituti i Arkeologjisë deri dje ka qenë në varësi të Ministrisë së Arsimit, ndërsa tash me reformën e re, ende ata nuk po din ku e kanë përgjegjësinë kryesore ose ku e kanë varësinë kryesore. Domethënë, këto halka janë kaq të në mënyrë kaq kaotike sa përgjegjësia ende nuk dihet plotësisht kujt i bie. Megjithse duhet ende nga ana e investitorit siç është Bashkia e Durrësit të ketë një marrëveshje ndërmjet jashtë marrëveshje tre parçe që është Instituti i Arkeologjisë, është ASHA, është edhe vetë Bashkia e Durrësit. Ende ata nuk kanë një specifik dhe një saktësi të duhur të dokumentave dhe të nënshkrimit të gjithë kësaj procedurë dhe gjithë këtij projekti, çfarë ndodh me janë edhe vetë paqartë. Janë ende të paqartë kokën e tyre. Thjesht vetëm gërmojnë, punojnë dhe pa kujdesin e duhur, pa praninë e arkeologëve, pasi është një zonë e mbrojtur që në lejohet vetëm arkeologët të punojnë. Asnjë gjë tjetër. Besmir, ju personalisht pse ju bashkuat kësaj proteste? Atëherë, për të vazhdu pak dhe logikën e Mirelës, po edhe për të dhënë përgjigje juve. Po? Pse jam bashku kësaj proteste. E vërteta është që në frymën asaj që tha edhe profesor Sazani, që qytetarët, po themi, janë në një apati, do them pikë së pari, po pas apatisë vjen edhe frika, do thënë frika. Frika sot dihet, motivet janë pa fund me sot në Shqipëri për të pas frikë. Ne këtë mund ta shohim shumë fusha të jetës tonë. Megjithatë, motivi kryesor është sepse jehona e shkatrimit arkeologjisë, jehona e keq trajtimit, po themi, e trashëgimisë tonë kulturore, është një jehon e cila nuk fillon sot, është një jehon e cila më ka shqetësu, po themi, që gjithmonë. Mirë po, për fatin tim të mirë, tani jam pjesë, po themi, e një grupi, apo e një grupimi njerëzish të cilët janë të ndjeshëm, po themi, për gjithë të zalamahi, që e përmëndi pak më parë edhe zonja avokate, zonja ndërruar që kam këtu në krah. Atëherë, ndjeshmëria për trashëgiminë tonë kulturore, për arkeologjinë tonë, po qoftë edhe për respektimin e ligjit, si në rastin kur kemi të bëjmë, po themi, me velirën, që disa herë ne kemi përmendur që ajo është pa leje midisore. Po? Pra, ne duhet ndërtojmë këtu një zë i cili nuk duhet fiket kur nga askush, përsa i përket qoftë edhe respektimit ligjit, pra. Në qoftë se ne nuk kemi sot, po themi, në qoftë se Bashkia e Durrësit nuk ka një leje midisore, nuk ka një leje, po themi, nga instituti i arkeologjisë, po jo vetëm leje, por dhe mbikëqyrje konsistente, atëherë qytetarë si unë, po jo vetëm si unë, jo vetëm si Sazani, jo vetëm si avokatja, unë do doja shumë që të kishte reagim, po themi, të fuqishëm dhe një ndjeshmëri shumë të madhe nga gjithë, po themi, jo vetëm kasta intelektuale, qoftë e Tiranës, qoftë e Durrësit, qoftë e Shkodrës, qoftë e Korçës, qoftë e Lezhës. Ky vend nuk është aq e madh dreqi e mori sa që njerëzit lidhen dhe të kenë një ndjeshmëri dhe të kenë një reagim për çështjet kësaj natyre. Por duhet të mbështes pak idenë atë analizë, po themi, apo atë përshkrim që bëri Mirela pak më parë, zonja Mirela. Ky kaos, qoftë dhe institucional. Ky kaos institucional që shoqëron vendin tonë, po themi, nga kaq kohë. Nuk është krejt kaq i paqëllim, nuk është krejt kaq për shkak se u bë një reformë apo u bë një reformë tjetër. Gjehet gjithmonë motivi për të bërë, po themi, rrëmuj dhe gjithë secili për t'ia hedhë fajin dikujt tjetër. Në fakt ndërkohë aty shkatrimi vazhdon. Dhe për hir të vërtetës ne ishim shumë pak më përpara, një orë apo dy orë më përpara në vendngjarje. Dhe ne kemi pa dhe vazhdojmë të shohim që aty vazhdojmë punimet duke shkatëruar çfarë. Profesor Sazani e tha, vetëm 10 cm mjafton në atë zonë që është zona A e klasifikimit A të arkeologjisë, që punëtori të nguli lopatën dhe të krijojë një dëm të jashtëzakonshëm të kujt, të asaj trashëgimie të jashtëzakonshme që mbrun, që mban vetvete toka jonë. Çfarë ndodh?
Shumë njerëz mund thonë që shiko morti, se Shqipëria ka arkeologji pa fund. Mund ta ketë arkeologjinë dhe në zona që ne nuk na shkon mendja. Sepse ne e dim fare mirë prej ardhjen ton shumë klasht historike. Të kaluarën ton të lavdishme historike, me qytetet, me kështjellat, me vjetërsin e kulturës dhe historisë tonë. Pra ne kemi shumë, do thot dikush. E çfarë duhet bëjmë? Duke qenë që kemi shumë, duhet ta shkatrojmë atë, sepse ne e dim shumë mirë nga se vjen mentaliteti i shkatrimit. Ne kemi. Pse iku kjo nuk ka asnjë lloj problemi? Jo. Ne duhet të luftojmë për çdo centimetër trashëgimisë tonë kulturore. Me qartë. Okej, profesor, po, ke ndërhyrje? Jo, në ndryrë, për profesorat diçka. Mas e edhe ju të kishit pyetje, që janë shkelet, që janë shkelet, konkretisht. Po, pa tjetër, për aty në intereson dhe më shumë. Për qytetarë që në ndjekim, normalisht, pse e kundërshtojmë në këtë? Ti themja po e që dhe syrte që tjenë më transparent me qytetarën, ti them në mënyrë të thjeshtë. Aty e para njerë, e tha Zoti Besmir, që kemi një zona. Ate në zonë na, vetëm arkeologu ti, në krede që këzërojnë ashtë mundi. Arkeologu mund grëmoj me furq, me penel, edhe me nëjë kazëm të letë, vetë ma i grëmonë. Kështu që kjo e shkelja nëmër jetë, vjen shkelja nëmër dytë. Në momenti që Bashkia dhe Ministria e Kulturës e të dy, të sarojnë një pozicioni që nuk kemi gjemë Zotin Kryetar të Bashkive, s'kemi asë gjemë dhe. Ne në limëset ajo që është më e madhe se misia me kryetarin. Më limëset në vëllaqat i bejën, jam stëni frashnjodësh, jam djarë i bekuar për të brodë vlerat e kombit, së bashku ne të 4 dhe edhe një 200 mbas nesh, kemi formuar aleancën e mbrutjes të vlerave kombëtare, e kemi formuar mërë, ati ajo aleancë e formuar tashi për të lozur kafe, për të lozur dominoa, e formuar për në mbrojtë të vlera. Që nga mbetjet që nga vinë që datë 22 me që nuk dhe shëpute, po të të thejme njërë, që akoma ngullin këmë disa deputet tu ruara që qatë dushti, që o të afusin parlament, po dështove me është gabim, po mund të bësh për të në vetët. Dhe atere gërmon vetëm arkeologu në këtë zonë. Vetëm a ime një furq, një penel, edhe në i kazëm të letë që një kjo. Momentin që ti gërmon të ashtë, pa pjotur arkeolog, apo pa pjotur projektusit e tjerë. Kur ndeshesh me një gjetje, se mund mos ndeshesh, e lepë vazhdojnë dhe. Kur ndeshesh me një gjetje, ndalon punimet dhe vjen arkeologët bëjnë një studim specifik, arkeologjik, arkitekturor, qëfar duash ti. U bënë dy. E treta, në momentin që investitori, bashki dhe Ministri e Kulturës, do të kishin, për qa bëjnë të ati, duke qenë shtetë të ati, Zotin Besmir, këta dhe shqiti nuk ka dhe dojë pema aty, edhe thonë që nuk ka nevoj për leje medisore, po du të mejë leje medisore, se leje medisore përsakton kushtet se si mund punosh që kjo dhe u i dhe në këte, që po gjeshin gjetë e ekologjike, ka regullo, leje medisore nuk është se e bën filani, leje medisore është një standart europian, qili mbushet nga specialistët, dhe kërë nëzirë ministri lehen, bas x muajsh, atere i vëjë 10, 30, apo 200 dhe tyra. Dhe pikërishë, se s'ka leje medisore, vjen nga bimit tjetër, që i merë dherat, jetë ke zona e bregtetit, ku ati kemi zonë me Posedonia Oqianika, një zonë që është pylli i detit, kjo Posedonia, ose Leshteriku, është flenë, ushenë, rrinë, bën fotositezën, thithë gazi karbonika jo, a është e pa fundet që që është pylli në tokë, janë këto në atë. Mi më gjëmonë, kur e dhe unë është i mbytë, janë asfiksonë, opë, delë si bim në bregdet, kjo, atë shumë, gabimi tjetër. Dhe pasaj, vjen gabimi tjetër, që nuk arogantë më buri dhe, si ka mundësimër, që 10 milion gjopë që vete inspektorati me disit, ja vë kompanisë edhe bashkje e thotë, ma vërë mua dhe dhe, sepse e ka të sigur që nuk e paguan këtë 10 milion shë gjopë. Pra, një shtetë, përfoj se arogantë në tërsin e vetë. Dhe pasaj, vjen këto gabimet e fundi që marveshja ose konventa Aarhus, që është marveshje me vendimin 1982 në vitin 2008, ku thuhet që gjo vepër urbane, investitori, bashkia, apo institucioni, është detyruar të bëj publikun të informuar, bile ta formoj, ta ngrej publikun, ta bindi që unë do ngrej një vepër veljer, dhe e dyta e që publiku është pjesë e vendimarës, merë pjesë publiku, e vendos publiku, më këtu në kam zhjellur ty, që të gjesat publiki i ka bërë me administratën, profesor, me administratën e bashkisë. Publikun që e dursakun më ti, nuk që e publik 20 vetat bashkisë më dhe. Publiku është publik. Atere, kjo është një vepër që prek gjithë pamjen e qytetit. Tjetër dhe fundit, dhe marrova, ledashu zonja kolege Mirela, avokatja, e fundit dhe shqyomërdi. Një vepër e bukur urbane, që është Torre Veneciane, Castello Veneciane, atere, kjo vepër nuk mund pranoj do të një bukurane tjetër pra, sepse në pamjen vizuale, kjo është lënda ime, arkitektur me disi prej 15 vjetë që unë japë në arkitekt urbanis, në pamjen vizuale, qofse kjo është 20 metro, kjo është mëzohet me 1.6 koeficient, do të thotë që 32 metra djathas
dhe 32 metra majtas këtore nuk duhet të ketë një vepër të dytë. Mo po të jetë brekullia e 7 e botës, një nga ato 7 brekullit, s'mundi vi 32 metra afër torës veneciane. Pra kjo është gabim akoma më i madh. Më trashani. Ti që ti s'mund vendosesh një, jo se është moderne kjo ti, po s'mund vendosesh një vepër tjetër kur unë kur shoh torën, atëre mendimi bivendose. Po bivendose, nuk e pranon dot më vallë. Ashtu një bivendose që un kam një soptok, ti vetëm me një pron tjetër, me ato që janë bërë do 20 vjet, i vendos pron mbi pron. Kështu është edhe kjo pamje. Kjo është këtë unë se pranoj dot pra. E kuptoj. Zonja avokate, kam një parashtrim përpara se t'ju pyes. Sipas informacioneve të fundit, në kërkimet që janë bërë, qytetarët dursak që kanë hedhur në gjyq bashkinë, po themi, ose drejt për drejt figurën e Vanqyrsh Dragos, kanë dalë të humbur. Kjo për shkak edhe të njohjeve personale që zoti Dako ka, po themi, me prokurorët, me gjyqtarët, apo për mungesë provash nga ana e qytetarëve. Dhe duke pasur parasysh këtë fakt, ndoshta qytetarët kanë frikë që të përballen me kryetarin e bashkisë, edhe të protestojnë, po themi, për historinë e tyre, për azgjësimin e vlerave kombëtare apo të identitetit të tyre. Pra, në këtë klim terrori, po themi, në këtë klim ku zoti Gjushi thonë në dursakët e ka dorën e rëndë, pra unë mund dalë në protestë, po mua më heqin maman nga puna, çunin e tezës, djalin e dajës, ose kam disa detyrime të tatime dhe tjere tjere, pra mi gjenë gjithë të hadet që kam unë. Qa presim neve që dalin qytetarët në protestë, kam më shpresë të kjo histori, sepse mbaj mend fjalimin tënd ditën e protestës, ku ju me drejtë thoni, zgjoni dursak, reagoni e tjere tjere, pra mos vim vetëm neve nga Tirana, apo qytetar tjerë nga Shqipëria, siç është edhe rasti i Besit. Problemi i dursakëve, dursakët janë popull i butë. Përgjithsisht, siç thuhen edhe për pogradecarët ose zakonisht këto qytetet e janë popull, në më shpesher i përkuvizojnë si njerës që shikojnë punë e tyre nuk para përzinjen, po ka atë momenti, sidomos tashin në këto momente, ka i delikate, ka atë momenti i dursakëve të reagojnë. Sepse bëhet fjalë për shkelje dhe për shkatrim të origjinës së një kombi. Fëmia im dhe fëmijët e të gjithë shqiptarëve, fëmijët e gjithë dursakëve, nuk do din më me çfarë të mburen. Nuk kanë më origjinë, nuk kanë më histori. Të varrosësh një histori e një kombi është krimi më i madh për mua. Në momentin që ti gërmon, në momentin që ti gjen gjurmë të historisë tënde, të origjinës tënde dhe vazhdon të punon në mënyrë të tmerrshme, pas një lloj mëshire, nuk e mban më dheu gjithë këtë presion kaq të madh ku qytetarët e shohin nga balkonet, e shohin kur kalojnë nëpër punë, e shohin dhe nuk kanë forcën ose atë u mungon ai vullneti i durr për të reaguar. Një gjë do të kisha parasysh që nuk është vetëm përgjegjësia e investitorit që është bashkëtet Durrësit. Nuk bëhet fjalë vetëm për këtë. Ata kanë një plan, edhe ne si grup, por edhe gjithë qytetarët, nuk jemi kundër projekteve zhvilluese të një qyteti. Absolutisht jo. Kryetari i bashkisë së Durrësit, jo një projekt të tillë, por le të bëj 10 projekte për qytetin e Durrësit, do ta përkrahemi, do t'i themi bravo i qoftë që ti e do qytetin e Durrësit. Po jo pikërisht e varrosja e historisë dhe origjinës së një kombi siç është kombi shqiptar. E para dhe dyta, Instituti i Arkeologjisë ose Instituti i Monumenteve të Kulturës. Po. Ka përcaktuar dot një sipërfaqe trualli të largësisë së punimeve nga kjo zonë A, që është zona arkeologjike, në lidhje me sa duhet të punojë një projekt për të bërë një zhvillim. Pse nuk bëhen transparente këto dokumente? Të gjitha këto i kemi kërkuar dhe ka një lloj hermetizmi. Okay. E kupton të gjithë informacionin. Ne do të shkojmë në një hapësirë publicitare, përmbyllim pjesën e parë të emisionit, por përpara se të shkojmë publicitet, unë do doja që së bashku me qytetarët ndani momentet kur është dërguar kallëzimi penal pikërisht në prokurorinë e rrethit gjyqësor të Durrësit dhe të rikthehemi më një herë në studio për pjesën e dytë të emisionit ku do diskutojmë edhe për 2-3 çështje të tjera e vazhdojmë me aktorin Besmir Alitaj. Shkojmë te ky insert. Qytetar, përshëndetje, ndodhemi këtu në ambientet e jashtme të prokurorisë rrethit gjyqësor Durrës. Kemi ardhur për të kallëzuar pikërisht ndërtimet, betonizimin që po bëhet tek tora veneciane në qytetin e Durrësit, shkatrimin e identitetit tonë nga kryetari i bashkisë Durrësit, zoti Vanqyrsh Dako. Ne këtu kemi bërë një kallëzim penal, cilin do ta dorëzojmë pikërisht në ambientet e brendshme. Kto janë disa nga pamjet, po themi, të punimeve të murit rrethues pikërisht tek tora veneciane në afërsi të shtytitorës Volga. Pra këtu ndodhem me avokaten Mirela Jorgo dhe me profesor
Sazan Gurin, ndërkohë që ju kujtoj nesër në orën 12 do jemi në protest pikërisht për të mbrojtur Forum Veneciane. Profesor, dy fjalë. Jan disa pika që janë shkeli ligjore nga ana e investitorit që është Bashkia e Durrësit. Shpresojmë që prokuroria të nisë vetinë dhe të dalë rezultati që ne duam, në mënyrë të tillë që ajo pjesë e qytetit të Durrësit dhe gjithë shqiptarët të ruhen dhe të ketë vlera ashtu siç ka patur. Po, do thoshe që neve nuk dim thjesht për mbrojtur historinë e qytetit të Durrësit, por vim si qytetarë shqiptarë për të mbrojtur historinë dhe vlerat, asetet kontare të këtij popu. Prandaj vim për të kallëzuar në rrugë penale pranë prokurorisë së rrethit Durrësit veprimet abuzive që merren me historinë dhe vlerat kombëtare. Kushdo qoftë ai, edhe kryebashkiak, po edhe një qytetar i thjesht, po edhe një arkitekt i thjesht, ne nuk mundet si aleancë e mbrojtjes së vlerave kombëtare, nuk mundet të lejojmë që kjo histori të ne përkembet. Në rastin e gërmimeve tetore veneciane, ku kërkohet të ngrehet një shenjë urbane që duhet të jetë i një kryebashkiaku, ne themi që ku ka dyshime për qetja arkeologjike, duhet të nështroheshin rregullave dhe proceseve studimeve arkeologjike e tjera. Okej, shumë faleminderit, edhe do shihemi sërish. Jemi rikthyer sërish së bashku, nderuar miq, pas spoteve publicitare, ndërkohë që në këto momente më vijnë disa foto nga qytetarët angazhuar Durrës, cilët janë tepër shqetësuar. Fotot të kapura nga lart të Bes, në fakt do doja t'i komentonin bashkë këto foto, por edhe me profesor Sazanin dhe me zonjën Mirela, mendimin e regjista ta kalojmë. Ja, kjo është një foto e kapur nga lart, nga kulla e Vangjushit, besoj jemi këtu. Kam përshtypjen se po. Jo, qëndrojmë pak te foto parë, regjia. Unë do thoja që ato pami aty janë më shumë se sa të trishtueshme për të njëjtat motive që fola më përpara. Aty dallohen shumë qartë muret e vjetra, aty pak më tej, do të thonë ato mure kanë përshtypjen që kanë vazhdimësi në rrugë, edhe kanë vazhdimësinë e tyre pikërisht ajo grope e ujit atje. Kjo është hamendësim, po themi, im imagjinar, po kanë përshtypjen që Ajo copë tokë aty jo më kotë është klasifiku si zonë A e arkeologjisë, që do të thotë që është një minjerë ari, po themi. Kemi edhe një foto në fakt më të arkeologjinë, pa tjetër. Se kjo, shikojmë të foton tjetër? Ja duken muret, ku do të duken muret, ja ku duke dhe topi venecianë aty. Pra, në përmjet atyre fotove, vërtetohet katërcifrisht shqetësimi dhe të pasurit të drejt, po themi, jo se ne diskutojmë, por të pasurit të drejt në bën neve, po themi që të shkojmë automatikisht ajo që them unë që ato pamje, gërmimi barbar aty janë më shumë se sa trishta. Dhe për të vazhdu këtë ide, vetëm një pak sekonda për këtë, dherat që janë hedhë buz detit, që ne i kemi parë gjatë ditës protestës, ishin hedhur në një mënyrë barbare. Nuk ka mundësi që një njeri, qoftë ky kryetar bashkie, po qoftë punëtor, qoftë qytetar, mos ndihet mërësisht i trishtum. Çfarë duhet muve lira? Qoftë një vepër arkitekturore, po themi, e jashtëzakonshme, kur unë, pranë dherave që janë hedhë mënyrë makabër, shoh tubacionet e jashtëzakonshme që shkarkojnë kujrat e zeza në det. Ky kryetar bashkie, këta kryetar bashkise, nuk e kam vetëm me Zotin Vangjush Daku, e kam me çdo kryetar bashkie, për para se të bëjnë gjëra të cilat sigurisht mund t'i shërbejnë nga ana estetike një qyteti, për para duhet meren me gjërat jetike të qytetit. Pasuria më e madhe që ka Durrësi është historia, arkeologjia dhe uji, e cila tërheq turizmin që është, po themi, pjesa kryesore ekonomike që duhet jetoje i qytet. Kush është ai turist që shkon dhe shef atë pamje makabër, të dheu të hedhë ndet, që ai dhe bën gati një fushë ndërtimi tjetër, ku diun se për ça, dhe ato ujra të zeza të cilat ndosin ujin, kush është ai turist i cili rikthehet më Durrës? Okej, duke parë foton, po shoh, që është Instituti i Monumenteve të Kulturës. Po? Me ligj. Edhe në bas të ligjit për trashëgiminë kulturore, është një tiri dhe që t'i ka një. Ku e ka përcaktuar atë teritorin deri kur duhet punuar? Përse aty është punuar në mënyrë të rrëmushme dhe kaotike. Do me thëmë, pikërisht në ato momente, instituti
i monumentit e kulturës ka përgjësi aty. Ose duhet parë plani, ose duhet parë... Që këta nuk e bën transparent për plani. Nuk e transparent, sa vitra katrore këti... Falë avokate, po shife zhavorin makabër, shife atë zhavor makabër, shife atë buldozer makabër që i shkon mureve, sipër, unë nuk mund të imaginoj, nuk mund të imaginoj. Po, profesor, keni komend juve? Zoti Gurë, keni komend? Vështirë kam të kompensoj, sepse zoti Besë, jo vetëm që ka një e ka talentin e vetë zë aktore, por ka dhe mendim. Ka dhe, në fjallë nuk e ka thjesht bisedë mua betë, por ka mendim. Sure. Dhe vështirë ta kompensoj, por do mundohemi qëfar, të kapë një moment kryesor. Që ti them qytetarëve Dursak, atë që zonja avokate bërtiti, kështu po e them, bërtiti disa ditë përpara, edhe unë po e theksoj fort, që ishte kjo përpjekje e qytetarëve Dursak dhe Tiranës apo shqiptar, më mirë, sepse ku vjen nga Fushkuja zoti Bes apo një tjetër nga Kruja apo një tjetër që erdhi nga Lezhë, të vonë qytetar shqiptar. Sigurisht nuk janë shumë, por për të bërë duke patur forcën e Zotit, forcën e argumentit, forcën e mendimit dhe sinqeritetin në atë që bëjnë ti, atëherë jemi shumë, nuk jemi 200. Do ta mendojnë ti, atëherë kjo lëvizje bëri, ma lër foton lutem, kjo lëvizje bëri që sot të ruhet kjo pamje që është garnizoni turk i 1500. Mirë, më njëherë më kujtohet, për kak se merrem me studime pelasgologjike, teleologjisë e tjera të historisë të vlerave të kombit nga 25000 vjet e këtej, edhe ka pat një dekret apo një ferman turk, i cili thoshte që nuk lejohet populli shqiptar të grmojë 61 cm dhe thellë, vetëm tokën e bukës 60 cm që i duhet për të jetuar dhe për të mbijetuar dhe kaq, sepse po të grumoj 61 70 i del historia të parëve. Pikërisht 60 cm fiks, 60 vetëm me masë sot bashkë që ishin të katra dije dhe ajo është 61 cm i del mes jeta. Po të grumosh për këtë, këtu duket më qartë pra topi venecian. Po pra 60 cm, shifra pra, ajo 60 cm ajo. 60-sh, 61 i del historia e 1500-sh. Po të grumosh të 60 cm sepse gjollo i ndërtimi i mesjetës së vonshme është mbi ndërtimet e mesjetës së ershme. Dhe gjollo i ndërtimi i mesjetës së ershme, 300, 400, kohës Konstantinit dhe Justinianit, është mbi ndërtimet pagane, është mbi ilirët. Dhe gjollo i ndërtimi i lirë dhe pelas, është mbi forcën e parë të qytetrimit europian që kanë qenë para proto-ilirët, para ilirët, para shqiptarët. Pra, ne pikërisht të pofshejmë, këtë po varrosim pra. Pra, nuk kemi gjë me zotin, që e tha dhe zotin Besmir, me zotin kryetar bashkie, zotin Van Gjurtako, s'kemi gjë më vëllai me individin, po kemi me institucionet vendimarse të Shqipërisë, sepse jo rastisht Ministria e Kulturës heq 260 monumente nga qyteti Gjirokastër. Jo rastisht po në këtë dilemë apo po në këtë lloj katraure e qyteti im i Beratit apo i Skraparit, ku Skrapari gjofsha sot që ka qenë qytet atyre, ka një kala dhe kalat sot varosen në mënyrë makabër, me që është fjala e zotit Besmir. Kështu është edhe Berati. Atë është një pyetje për shkak me që jemi këtu. Po, pra, po. Me këtë me çfarë kemi të bëjmë këtu? Kemi të bëjmë një plan të mirë menduar. Bravo, e the vetë. Apo kemi të bëjmë? Po, kjo është. Unë mendoj për një, po, është një plan i mirë menduar, pra, që Shqipëria sot mbi tokë ka ende burime, megjithëse është vjedhur shumë këto 26 vjet, po ka ngelur përsëri shumë. Unë që jam gjeolog, di vlerën natyrore të burimeve që ka Shqipëria. Dhe është një plan që pjesa rinore të ngelet pa histori, pa kulturë, ta quaj veten, se jo kota themat fjalë, kompjuter ka shumë. Kompjuter ka shumë do të thotë që nuk ka një të brenda, nuk ka mekanizma brenda, s'ka RAM, s'ka giga, s'ka memorie, s'ka gig. Atëherë i bie që ti duke qenë depresion, i rinia ti rini kjo i nga, atere, personat që ngelen këtu, nuk ka rëndësi e ka shtëpi në Itali, në Paris apo në Amerikë, rëndësi ka që njerë në 2-3 muaj vjenë në Shqipëri, shtizonë burime natyrore, ata 500.000 që i duen, se 500.000 do ngelen këtu e. 500.000 janë sklever, i zaura, që do punojnë për t'i shërbyer, apo për prostitucion, apo për drogë, apo për nëndarë, se rastin kanabis, ishë më ndarë në gjithë Shqipëri, nuk është rastin kjo më dhe. Dhe edhe femrat bukra prostitucioni, prandaj edhe e duam këtë, që të kenë mundësinë e qefit, mundësinë e marrjes, edhe shfrytëzimit burime natyrore, po mos ketë njerëz, mundësisht 500.000 njerëz boll janë për të jetuar në formë sklavërie me 200.000 lekë rrobë, gjithjetën, sepse leku shqiptar i ikën i tëri, i ikën kompani austriake, kompani italiane, kompani greke, call centri, punishtja, fabrika, kombinati, telekomi, që gjitha lekët që ti punon, edhe merr një rrokës, sa për të jetuar këtu në varfëri. Dhe çka bën kjo qeverisja aktuale ti? Që ta mësoj gjithë shqiptarët sot, ta mëm si historia 45 vjet, 45-90. Hiqi kërkesat shqiptarëve, lëri të varfër në minimumin e tyre të mundshëm, që kur t'i japësh ti një ndihmë atij, ai të quajë ty parajs, të quajë bababile,
të të thasi babat juaj. Pra, ti je kërkesën ekonomike, kërkesën ideologjike, kërkesën për të jetuar, prandaj këta djem 200 më, 200 në shkëlqyrë, 200 djem të sinqert, bile më mirë thot një e loud eonis voice is louder than a crowd of people. Do më një zë ndershëm, ne jemi 200 zë ndershëm, po një më një, një Olon Kalaj bodhësh më di, një Besmir Alidi bodhësh, një Mirela bodhësh, pa lejë që jemi 200 të ndershëm, zëra të ndershëm, janë baras me 3 milion di banor të fiksuar, se pe vetë në Barati, e pe vetë në Barati qishtë e di. Aje, kushurinit di. Nuk dalë do të aje. Pa tjetër, profesor, Mirela, ndalemi pak tek një pyetje tjetër. Kemi pasur një reagim të kryetarit të bashkisë Durrësit, i cili ka thënë që unë nuk po prish historinë, aty po ndërtohet një vepër moderne nën monitorimin e arkeologëve që ai ka kontraktuar pra pak a shumë. Ndërkohë që nga bisedat paraprakisht me disa punëtorë që ne patëm aty thanë që këtu nuk ka, nuk kemi parë ndonjë arkeolog. Ne marrim urdhra nga lart dhe vazhdojmë punimet siç dim punën. Pra se aty po punohet sikur po shtrohet asfalt në një rrugë caktuar, po punohet edhe në një objekt historik. Tipit atje. Ju keni, jo, fal, pyetja e drejtë për drejtë. Ju keni marrë kontakte me disa banorë të Durrësit. Çfarë thon ata konkretisht? Ata janë shumë të shqetësuar dhe thon punohet me natën e matrakit. Do të thon veç ide që ata punojnë ditën, ide që ai se po bëni to i mort të qytetit, ata punojnë natën, ne e punuara natën në shumë dyshim. Më ky nxitim. Nxitim për të hedhur beton pra. Për të hedhur beton direkt në historinë tënde, në origjinën tënde vendimo. Beton në falë që vjen nga firma Vëngjushit, se gjithë e dim që Vëngjushi ka një firmë betonin. I zjedhën nga kryetarët e Durrësit. Nuk të vret, nuk e, më të tjesh një që e kryetar bashkije, apo titular, po kish më si shqiptar, ke gjak shqiptar, ja ke nërë mërbur, ku shikon që gjithë historinë të në tipo jedhë, atë vëmë në momenti që ti vedhë gjithë betonin, bisto i dorinë. Unë në të presë avokatë, gjohë me këto terma folkloriti, ne jemi përbal ligji, përbal faktit. Fakti është kjo. Me tema folklorik nuk duhet ta dinë shqiptarët. Sigurisht. Jo, më dëgjoj me momentin, lutem. Tash e kam me ty. Dakor? Atëherë fillojmë. Nëse quhet zona ajo, di? Zona Baras. Nëse gërmohet pra në zona, do të thotë gërmohen vetëm arkeolog. Sigurisht. Atëherë ne kemi një art që do anëjësh atë art. Mua më erdhi nga zonja Lida Mire, një arkitekte e talentuar dhe e shkëlqyer di. Për fat të mirë, zonja gruaja e profesorit Math Mojkom Zeqo. Dakor, edhe më bia ardhëm, bia edhe ligjit, edhe lexoj ardhëm me kujdes. Edhe zonat, trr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 
pjesë, apo kur ajo sans frontier, kur vin atati, apo kur vi shteti të ketë një dyzim të pallë. Zona A është ajo zona, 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 ka reaguar kryetari bashkisë, keni diçka për t'i thënë? A ka drejt e ky reagim, sepse fakti që ka reaguar i ka djegur protesta, pra? Kryetari bashkisë nuk ka të drejt të bëj një projekt të tillë duke shkelur mbi antikitetin e shqiptarë, e shqiptarëve. Okay. E para, dhe i dyta, para se të niste hedhjen edhe të niste punimet në atë zonë, në qershor të 2016-ës, është miratuar nga Ministria e Kulturës një projekt kërkimor shkencor që thuhet Durrësi në antikitetin von, miratuar nga Këshilli Shkencor i Institutit të Arkeologjisë. Dhe në këtë projekt që është bërë, është përcaktuar disa pika. E para ka qenë verifikimi mbetjeve strukturore, ka qenë dokumentimi të dhënave të reja në lidhje me gjithçka që përmban. Në momentin që ti hedh dhe kërkon të bësh atë projekt, a ke ki të dhona në lidhje me tonë, ku do punoj, ku do ta hedhun këtë beton, ose ku do shkojnë matrafikët? Do kesh gjithë bazën ligjore, do kesh gjithë stafin në lidhje me shkallafitin dhe me po, avokate, po. Dokumentacionit. Ata punojnë në mënyrë të papërgjeshëm. Ndjekja e këtyre procedurave, më fal. As punojës të përgjeshëm aty që të thonë nërgare që a bëjë, aty ku nuk e të punojë. Atere, këtu përgjënjështrojt edhe reagimi i kryetarit bashkisë për këtë rast. Unë duhet të qoj pak më tutje këtë. Po, gjithë ky respektimi, gjithë normave ligjore për cilat flet avokatja, kanë kosta u lëmë. Migu ima u lëmë, kanë kosta. Pra, që ndodhë këtu? Këtu ndodhë që di kujt, apo di save, i lind ideja për nërtu një projekt zhvillimor, një projekt zhvillimor në cilën e dim shumë mirë se që ndodh me projektet zhvillimore në për qytete. Unë kam qef tashmë të jem para gjykus, jo shpifës, po
po bëj një analizë imagjinare mbi bazën e njohjes realitetit shqiptar. Çfarë ndodh? Këta, ky dikushi apo këta dikushët vendosin të bëjnë një objekt. Bind dakord me të gjithë mënyrat ligjore dhe jo ligjore për hir të Zotit, ne e dim si funksionojnë gjërat. Dakord? Ndahen dhe tortat në këtë meselë, sepse nëse do kishte respektim të apo të kishte sinqeritet, jo vetëm në Durrës, po kudo në për Shqipëri. Për këto objekte apo këto strategji zhvillimore të qyteteve, po të ishin sinqerta vërtet këto, ne nuk do ishim duke u përballë në përsheshe, jo vetëm për këtë katastrofë mjedisore, jo vetëm për këtë katastrofë, po themi arkeologjike, po as edhe për katastrofën tjetër që na kanoset, që janë plerat. Unë e kam thënë edhe një herë tjetër, nuk e din, këtë studio apo një studio tjetër. Këtu gjërat nuk bëhen mbi bazën e normave ligjore, pikrisht se rruga shkurt, rruga tangent, nxjerr në çfarë? Në përfitimin më të madh të këtij dikushit dhe këtyre dikushve, të cilët kanë rënë dakord për ndar tortat, për të bërë një projekt zhvillimor, për të shkatruar historinë se nuk i plas fare me keqardhje. Dhe Mleoni do e them këtë fjalë, nuk i plas fare as për historinë, as për arkeologjinë, as për projektin zhvillimor të qytetit, janë thjesht sa torta që duhen ndar, duhen marr, duhen fut në përxhepa dhe të vazhdoj jeta mirë e bukur. Kjo është historia pse nuk respektohen to që thot avokatja. Dumne dhe nuk dumne. Dhe ne prandaj jemi në shesh, sepse ne njohim realitetin ton shqiptar dhe ne dum t'i dalim kundra dhe themi nuk mund të vazhdohet më në këtë rrugë. Nuk mund të shkatrohet amfiteatri, nuk mund të shkatrohet tora veneciane, nuk mund të shkatrohen muret, po themi antike, që i kemi unë dhe ti në qytetin ton zgërdhesh, nuk mund të dëmtohen arkeologjia ku diu në Shkodër, nuk mund të shkatrohet absolutisht më, po e përsëris, një centim e pasurisë tonë kombëtare. Kaq, po profesor. Mund të më lejosh, më ku është kamera, duhet të flet. Ja, keni përball. Mund të isha të bëjë një thirrje së pari një kryeminist i cili po ndërton qendrat e qyteteve shqiptare në kundërshtim të plot me ato vende që quheshin kohezion qytetar, vend ku mblidheshin njerëz. Sot e janë vende ku njerëzit ndahen në ato qendra. Se ndërtohet qendra me gur, pa një pem, pa një buz, pa një shatrovan, pa një freski, atëj do të thotë që njerëzit i ndahen. Një kjo. E dyta, do t'i bëja thirrje kryetarit të bashkisë. Me tërte unë kam punuar një farkohe një koncept lidhur me rëshqitjen e dhe më vjen keq që një marrëdhënie shumë pozitive të ndeshëm me këtë me një marrëdhënie tjetër. Më vjen shumë keq, por e kam thënë kaqherë Aristoteli mbi Platonin tha që e vërteta është më e madhe se profesori Platon. Dhe kjo e vërteta që po ndodh në Durrës që është pothuajse e njëjtë me gjithë Shqipërinë, por më shumë kam të vërtetë. Dhe tani po i bëj këtë thirrje me 6 milion dollar, më duket se është veliera, një vepër koti moderne që ky qytet nuk ka nevojë për to bukurina, për to bukurana. Se ka bukurinë. Po fare di, sepse e ka nën tokë të bukurinë. Çfarë? Mund të bënte një bust të Ciceronit që ka studiuar në gjimnazin e Durrësit. Mund të bënte një bust të perandorit Augustus Octavianit, i cili ka studiuar përsëri në Durrës. Po. Mund të bënte një skenim një përmendore të normandëve që erdhën mbi shpatë, sepse ky është kryetar bashkie, nuk është betejës me Julius Cezarin me Pompeun. Betejës Julius Cezarin në shkemin e Kavajës, të cilë francezët dhe italianët janë duke bërë me film për të gjetë. Mund ta bënte një stimulim, një bazorelief, një nuk e di pra, nuk mund të bëj. Një bus etj. Mund të bënte ardhen e normandëve në vitin 1800 me Robert Guiscardin, në 1800. Po mund të bënte edhe një studim ti. Pse ky papa erdhi pikrisht në qendrën e fushkuris Durrës? Pse ky bushi erdhi? E di pse? Sepse është qendra e burimit të gjakut europian e kam në Durrës, që quhet geni ERV-13. Dhe unë kam një art, e cila kjo art nuk e di si është përgatitur për këtu, por amandi është një art që burimi i njeriu parak europian është nga qyteti i Durrësit. Pastaj fillon aty është dëndësia më e madhe e njeriu parak, e gjakut, e ADN-s, e ARN-s, pastaj fillon në rreze duke u shpëndar në gjithë Europën. Pra, po, atëherë mund të bënte një rrugë të thjeshtë se si ai pali i mbas Krishtit në vitin 60-63 nga Jeruzalemi erdhi 3 herë në Durrës, fliste me një gjuhë lakodiane, thot i madhi Pellaz nga Shkodra Naim Laçej, fliste me një gjuhë ndryshe ose
me një gjuhë ndryshe nga ajo që flisën në Izrael, me një gjuhë që kuptohesh nga vendasit dhe të bënde gjurmime se si kishat mesetare janë mbi kisha bazilikash dhe këto kisha bazilikash janë mbi kisha pagane. Pra, shosa gjera ka durqi, pra. Nuk është rasi. Prandaj me 6 milion, fare mirë mund të bëheshin veprat të imta të vogla. Bëhet fjalë për 6 milion dolar, 6 milion dolar beton. Dhe nga betoni i kryetarit të bashkisë. Ndërkohë që ai ka firmë betoni, ëh, që duhet ta dinë qytetarët. Ku shkon ti? Po, në rregull, e di që do thuash, aty që thonë, po, në dialog. Bëj dialog, da. Ku shkojnë? Aty ku vatan bash, ku shkojnë pam? Aty janë ndër pra ndër. Tur, tur. Bash në Ute Zeza, shkonde dhe akvadukti i Romak. Edhe qëromide të Romak, shkoni i dhe shindet. Qëro, gjoj qëromide, është një qindet. Ok, profesor, që mos shpërndajmi në besmër të mos shpërndajmi nga tema. Jo, ja, dy element që nuk i kemi trejtuar. Gjoj qëromide është një qindet. Zonja avokate, një kërkesë e cilë e është dërguar Komisionit Medias për seancë dëgjimore, pra në kuvendin e Shqipërisë, nga aktivist shoqërisë civile, qytetarë përgjeshëm që kërkojnë ta materializojnë pra në një farë mënyrë përpjekjen e tyre tek Komisioni Medias, që keni shpresë që do realizohet një seancë apo do mbetet si iniciativa të tjera. Mendoj se gjithë kjo zhumë që u bë dhe gjithë insistime anës e shoqërisë civile, besoj Komisioni Medias nuk besoj që jetë indiferent ka shifti projekt. Ndërkohë, e qartë, ndërkohë që ditën e sotme ju keni dorëzuar pra, së bashku kemi dorëzuar edhe një kërkesë për mas sigurimi në gjykatën administrative shkallës parë në Durrës, do ju lutesha regjisë që të transmetonin pikërisht insertin ku jemi ne, sigurisht është filmuar me telefon, me mjete rrethanore, ndërkohë që mund ta ndjekim edhe për qytetarët që cilët do jenë akoma edhe më të qartë pra ditën e sotme në Durrës, 100 metra larg vendit ku punohet, e ndjekim insertin. Ndodhemi këtu në gjykatën administrative të shkallës parë në Durrës, ku në këto momente së bashku me profesor Sezan Gurin, avokatën Mirela Jordua dhe aktorin Besmir Alitaj, do të dorëzojmë pikërisht në ambientin e brendshëm të kësaj gjykate një kërkesë për mas sigurie për pezullimin e punimeve, pikërisht tek kështjella veneciane që ndodhet përballë nesh, me këtë masakër mjedisore që po bën kryetari i bashkisë Durrësit Vangjush Dako. Pas protestës që ka ndodhur ditën e premte, pra të premten që lan pas, dhe një kërkese që ne kemi bërë në Komisionin e Medias për një seancë dëgjimore, vjen edhe kjo mas tjetër që ne do i drejtohemi pikërisht të gjykatës administrative të Durrësit. Kujtojmë që kemi bërë dhe një kallëzim penal në prokurorinë e rrethit gjyqësor Durrës. Kjo është një kopje, cilën ne do ta dorëzojmë vetëm pas pak premte. Masa e sigurisë që ne kërkojmë në këto momente nga gjykata administrative e Durrës është për vetë fakti sepse është zonë A, një zonë shumë e rëndësishme arkeologjike, në të cilën investitori që është bashkia e Durrësit, në këtë rast kryetari i bashkisë Zoti Gjushi, po bën punime në mënyrë të tmerrshme, duke shkatëruar këtë pjesë perlë të qytetit të Durrësit, një qytet fantastik me këtë pjesë antike me të cilën Durrësi mburet. Kështu që në këto momente ne jemi duke vazhduar luftën tonë ligjore derisa të jepet një vendim përfundimtar nga ana e institucioneve të drejtësisë. Ne po kuptojmë që krimi këtu në qendër të Durrësit po kthehet në buall me krime. Sepse zona e parashikuar si qendra e qytetit prej 3000 vjetësh të Durrësit sot ndodhet përballë rrezikut ku çdo gjë e saj varroset. Një zonë ku në vend se të vi vetëm ai ka drejt gërmoj, nëse gërmohet arkeologu me kazëm dhe me fuqë dhe jo buldozeri i bashkisë apo i ministrisë së kulturës. Prandaj vim të ndalojmë këtë masakër, këtë krim, sa të madh në histori, aq të madh në biznes, aq të madh në kulturën e popullit. Ne jemi sot këtu për të luftuar, po themi, për të bërë këtë kallëzim penal dhe për të vazhduar luftën tonë për të luftuar, po themi, për ndërgjegjen qytetare. Për atë ndërgjegje e cila është e trembur, është e friksuar dhe ne do ta vazhdojmë këtë betejë për të mbrojt vlerat tona kulturore, për të mbrojt vlerat tona historike dhe për të mbrojt vlerat tona shpirtërore, sepse këto janë të lidhura bashkë me njëra tjetrën. Dhe jemi sot këtu për të bërë këtë kallëzim dhe për të vazhdu betejën tonë kundra kryetarit të bashkisë, kundra arrogancës dhe, si që thash, për të vazhdu një betejë që është sa morale dhe shpirtërore. Ndërkohë që protestat edhe do vazhdojnë ditën e tjera.
Jemi rikthyer sërish së bashku, ndërkohë që kemi ndjekur këtë insert për kërkesën për mas sigurimi për pezullim punimesh në gjykatën e shkallës parë administrative Durrës. Besnir, sigurisht që janë ndjekur komplet hapat ligjor, pra janë ezauruar qoftë konferenca, emisioni investigative, një protest, kallëzim penal në prokurori ndaj kryetarit bashkisë Durrësit dhe mas sigurie pra në gjykatën administrative. Ndërkohë që kam përshtypjen këtë gjë e zgjidh sheshi. Pra ju do të mjaftoni vetëm me këtë protestën e të premtes apo do të vazhdojnë protestat të tjera? Cili është qëndrimi? Unë jam i bindur që jo vetëm unë, po edhe pjesa tjetër, po themi, e atyre qytetarëve, edhe përpjekja, po themi, për të sensibilizu dhe për të maksimilizu, për ta zmadhu pra këtë protest, jam i bindur që protesta jo vetëm që s'do ndaloj, por që protesta do të vazhdoj dhe do tjetë akoma më e madhe se sa protesta e të prendës. Për këtë kam bindjen, dhe bindja vjen, po themi, nga një përvoj që kam, po themi, me këtë pjesë të kësaj shoqërie civile, që kanë dhënë prova, që janë qendrestar, janë shumë të ndjeshëm, dhe përveç se nuk demoralizohen, gjithmonë nga protesta në protestë do forcohen dhe do ta forcojmë, po themi, bashkarisht zërin ton kundra këtij shkatrimi mjedisor, arkeologjik dhe kulturor. Mirela, e njëjta pyetje më fakt për juve, se jemi në minutat e fundit të emisionit, disa konkluzione po themi, si do të vazhdojë betejë? Natyrisht do un jam për rrugë ligjore, institucionet e drejtës, pra un prandaj ndjekim ve atë, por ka shik saj duhet mendoj se presioni popullor është goxha i fuqishëm. Përmend këtu ngjarjet e fundit në Rumani, që populli, sikur o Zot, të ketë pak nerv si populli rumun, sepse gjëra në ndryshonin shumë më mirë. Njerëzit duhet të jenë konshient dhe duhet të jenë më të bindur se jo çdo gjë mund të kaloj duke shkuar me idenë të putë dorën e sundimtarit. Asnjëherë kjo punë. Gjithnjë, atë që ke zgjedhur lartë, është shërbëtori jot si popull, dhe jo ti si popull shërbëtor i ati që ke lartë. Qartë, shumë interesante. Profesor? Unë shkurt kisha këtoj që popull jot... Shkërkoj dhe një apel nga... Apeli është i tillë që dikur popull jot e ka mbrojtur vetveten, historinë, nga çizmet e të tjerëve, dikur me ushta e ushtarë, sot me ligje dhe dietarë. Pra, një falë në një tinglim tjetër, do ishte edhe me hu, edhe me truti. Sepse të dyja janë të lidhura dhe kanë plotësuar njëra tjetër. Me tru quaj argumentimin ligjor, argumentimin shkencor, drejtimi që neve kemi bërë ke prokuroria për kallëzim penal, është një rrugë me gjatë, por ndërkohë, ne sot kemi marrë një hap tjetër tek gjykata administrative e cila kërkohet një masë sigurie që vepron brenda dy javësh. Vetëm në qofë se kjo gjukat nuk është e kapur nga pjesa e qeverisjes. Ky është dy hapa. Hapi të tretë është komisioni i medjave, ku jemi drejtuar zotit Gent Spollo, që ta diskutoj atje në parlament, duke thirrur Ministrinë e Kulturës, Asha, Agjësia e Arkeologjisë, duke thirrur dhe bashkinë si investitor, dhe ky është edhe kjo një hap element, i tretë, dhe elementi katë është media. Ati që bëjmë me ju, ati që bëjmë me media tjetër, sepse media e shufishon dhe përforcon si një amplifikator lamin, veprimin apo aksionin. Dhe fundit është protesta. Po jo me atë frikë që ju keni, që mundet në dështojë si protesta e kandidatorave të partit. Në që ne ajo, me dërte, është një piesë e dështimit, sepse së mundet shëqëria civile të ketë me zero fitoret, ka dhe parazime, ka dhe humbje. Ajo është humbje, po ndërko ajo është lesson to learn, në ajo kemi mësuar shumë. Ne nuk lejojmë, ne protest nuk a thret partia, si që thiri ati. Ati ishe partia që është në pushtet, thiri një grup të cilët për... Njerëzit e Arion Velis, pra du të thëmë, njerëzit e Arion Velis. Unë me janë profesor, ka si me lage lagë. Njerëzit e Arion Velis, shoqata që ka kryuar me dorë në vetë Arion Velis, menagjuan komplet protesta të liqenin, dhe jemi këtu ku jemi, i dhe të beton, edhe sot që flasë. Vunë karfa ta, politika jashtë ta i, kërë se zanë guri profesori jashtë, se isha i vetë një profesor në di, që bëja pjesë edhe në protest, edhe në libra, edhe në shirë, edhe në ekson, rezikoja. Po pra, edhe djali... Ta protesta duhet dështonë, ti rezikoja. Ngrisha mbi djalin ti, nuk delja në përputhje me djalin që përmonë në bashki, a i thoshe që ke djalin bashki, do që kërë tjetë i protest, kërë i për thambës që organizuan si nërë të parë. Pa ndaj, ajo në adështoj, për në mësoj
Në ju djem të rinjë, po më bëhe pyte qatë duqe, për nuk të pranojmë më bëhe. Nuk dështon me, si spenë ne nga ka thirur Zot, nga ka thirur dëshira, nga ka thirur zemra, mëndja, nga ka thirur qytetari, poplin, nga ka thirur partia për çkuar atje, mërë, ta këtë qatë gjoj qytetar. Kus tretu më vlaj, që të shkojnë të ashtë për këtë të punojnë, për një forcë politike, po që ashtu kam partinë time. Edhe Aleancë Ekologjike Europiane, këtë gjuar në erë termë të tildi, nga mua që vijin e emër të Aleancë Ekologjike Europiane, si një gocë në protestë që do thoshë emin e partisë pe patjetës e zbem, jo më vlajti, ne jemi qytetarë, ku besin e njofë për shkak të kësajt. Darvidin e njoft për shkak të zërit qytetar, po njoft tash nga fushkuja, nga kruja, zonjën e tila nga Lezhë, ku kam njohur ata? Ty të kam njohur si djalë besnik, kam njohur për shkak të shpirtit, mendjes që ti vë në këto pozicione. Pra, nëse ne sa ka qenë një forcë e caktuar politike, po përkundazi, ne ata po duan let na përdorin ose let na ta marrin shkas, let na përdorin, po të marrin shkas nga zëri jon, leta prapë edhe sepse shoqëria civile, fjalë fundit, diti bëj gjërat, por nuk i qonë do të deri fund. Pra, është politika që e qonë zënë shëri civile në parlament, apo nga ti ku është e zjedhur. Këtu ishe ideja që ne nuk e nga tërën do të me këndin sportiv të këndin e fëmijive të ajo, ajo fund, ajo leksion, ajo mori fund ajo, ajo lojë qasje që bëri qeverisë, ka kishë. Në thoja në qka tjetër, Shqipëria është vëndi vogël dhe paragjykimet politike janë gjithë sekundë, për shkak të kësaj ngjeshje, po themi, sepse është në vërtet vënd shumë i vogël. Do t'ishte mallkim shumë i madh, sikur çdo qytetar që do dëgjonte, po themi këtë, që do dëgjonte këtë emision sot, të kishte paragjykime për këtë grup njerëzish. Sepse ky grup është po ky grup njerëzish të cilët do të protestojnë jo vetëm sot, jo vetëm nesër, po edhe shumë më gjatë se sa kaq. Këtë do të thotë. Normalisht edhe kur pushtetet ndrohen, pra që mund të jetë largë dita. Unë ju falenderoj shumë që ishit me mua sot dhe ndatë to mendime. Profesor Sazan Guri, faleminderit. Faleminderit. Zonja avokate, faleminderit. Dhe Besmir, shumë faleminderit që ndatë to mendime. Nderuar miq, kemi ndjekur një emision ku fokusohet pikërisht tek punimet që po bëhen tek Torra Veneciane, kalaja e Durrësit e shekullit 15, ku në vend që të gërmohet për të kërkuar pak histori, fakt aty ka shumë, aty po hidhet beton, një beton me firmën e kryetarit bashkisë Durrësit, Zotit Vangjush Dako. Keni ndjekur gjithë hapat ligjor që janë marrë, por edhe një protestë e cila është zhvilluar ditën e premte pikërisht në vendin e ngjarjes ose thënë ndryshe në vendin e krimit. Ky emision ju kujtoj që ritransmetohet ditën e nesërme në orën 12:00, ndërkohë që së bashku do shihemi të martën e ardhshme. Deri atëherë, natën e mirë.